Publicistë dhe politikani nga Kosova veton Surroj ka opinionin se prej kohë Serbia ka përligjur detyrimin që Bashkimi Evropian dhe jo në mas të vogël SBA-ja të adoptojnë politikës së vetë, jo që ajo të adoptohet BE-s së SBA-s, por mbasi ngjarje në Banjsk mund të jetë moment për kthes. Ai shkruan se vracja e policit kosovar dhe më pas edhe e katër sulmuesve do të quhet tragjedi, siç mund të quhet tragjedi një rrëshqitje dheu që merr disa shtëpi. Një aksident një autobusi në autostrada, po një tërmet i intensitetit mesatar që shkakton rrënim shtëpishe humbje jetësh, dhe se në deklarimin e presidentit të Serbisë dhe ministrit të tij të jashtëm, veprimi i grupit paraushtarak ishte legjitim sepse i kundërvihet terrorit të Kurtit. Legjitimiteti i përdorimit të forcës në Kosovë nga ana e pushtetit të Serbisë përbën edhe një përshkallëzim të ri në rrugën e gjatë të një procesi mbi 10 vjeçar të quajtur normalizimi. Serbia, shkruan publicisti Surroj, jeton në një jetë paralele në të cilën nuk ka ekzistuar gjenocidi në Srebrenicë. Dëbimi 1 milion qytetarëve të Kosovës, lufta kundër së drejtës për lirinë e Kroacisë, sundimi i Miloševićit, mbretëria e krimit të organizuar. Por ky mund të jetë momenti kur duhen qartësuar dilemat e perëndimit. Politika e deritanishme adaptimi ndaj politikës së Serbisë dhe botës së saj paralele përfundoi të dielën te porta e manastirit të Banjskës me viktima minimale krahasuar me potencialin. Por Banjska ardhshme është e përgatitur në kokat e njerëzve të kësaj bote paralele, dhe jo vetëm në Kosovë, por edhe në Bosnjë-Hercegovinë e Maltëzi.